Sa i përket takimit radhës, unë jam e detyruar që të zgjedh vedatin, por kësaj jave nuk do doja dinja me vedatin. Do doja pak unë qetësohem edhe të shoh akoma më mirë veprimet e tij, se s'po m'pëlqejnë fare këtë kohën e fundit. Kjo është. Paqyre, paqyre. Ça me bë? Mas shumë rëmujave që janë bë, mas shumë mendimeve, kam nevoj pak, me morë pak rekyl, me mendu për ketë dhe mu konsakt me Alban, refuzoj medal, që që Alba do të menet që që ka hu Bastin dhe me më shiku muhe. Kaq. Alba, tash për tash, do shumë më ka ma vigilente me mu dhe shumë ma atentive se sa ki bon dhe rinë shtash. Se jetë duke më qumë një rrugë të gabume dhe nuk jam një qënë në të cilën du të më shkumë një rrugë të gabume. Drejtimi jam ashtë i drejtë.